janë gati për këtë temë të rëndësishme. Janë aty, pra, po ja kalojmë një linjën edhe na tregojmë më shumë për, si thon, për detajet edhe po besoj që kanë edhe ulëmtime edhe na tregojmë për dhënat e aksidenteve që vërtet janë shqetësuese në vendin tonë. Teuta, po ta kalojmë linjën edhe po besoj jemi në rregull edhe po na dëgjon. Mirë, atëherë pra në vendin tonë me 19 nëntor do të shënohet dita botërore për kujtimit të viktimave në aksidentin e trafikut rrugor. Dhe për këtë temë më gjithësisht do të flasim me profesorin Mohamed Krasniqi. Përshëndetje profesor. Përshëndetje, mirëmëngjes edhe në studio për gazetarët, moderatorët, mirëmëngjes për gjithë shikues të televizionit publik të Kosovës. Ashtu sikur se lajmëruat edhe ju, edhe Kosova për herë të nëntë është pjesë e një kampanje globale për vendisimin e pjesëmarrëse në trafik që ju dedikohet nderimit të viktimave të cilat kanë humbur jetën në trafikun rrugor. Janë nga ky ambient kështu i zhurmshëm, kështu pothuajse çdo herë është në mëngjes në orët kur fillon puna në flukset më të mëdha gjatë ditës. Dhe në kohën kur përfundon puna është trafiku i ngarkuar. Mirë po kjo ngarkesë e trafikut mund të shkaktojë edhe aksidente të ndryshme në trafikun rrugor, të cilat mund të rezultojnë edhe me të vdekur apo me të lënduar. Në ambientet urbane zakonisht i kemi me të lënduar, mirë po në rrugët jashtë qytetit kjo mund të rezultojë edhe me të vdekur në trafikun rrugor. Dhe mu për këtë është caktuar një ditë ndërkombëtare që të ju dedikohet këtyre viktimave në trafikun rrugor, por jo vetëm viktimave, por edhe të lënduarve të cilët do të mbesin pothuajse për jetë pa aftë apo me aftësi të kufizuara dhe për të qenë afër familjarëve të tyre. Kësaj radhe është drejtësia në fokus të shënimit të këtyre aktiviteteve. Ideja është që sa po bëjnë institucionet tona, sa e kemi efektiv sistemin e drejtësisë për të marrë me hetimin e këtyre aksidenteve dhe fajtorët, shkaktarët apo kontribuesit të këtyre aksidenteve të marrin dënimin e merituar në bazë të dispozitave ligjore. Këtë vit në Kosovë jemi bashkë, do me thënë, këtë aktivitet, bashkë si këti aktiviteti është Asociacioni Kosovar i Motorizimit të AMRKS, cili është antari Federatës Ndërkombëtare për viktimat në trafikun rrugor, Tempull, mirë po dhe institucionet vendore të cilat janë vazhdimisht për krasë të këtyre institucioneve. Nesër është para parë një konferencë në ajte, do me thonë një trezë dhe rumbullakët, ku do të marin pjesë gjitha institucionet të cilat trajtojnë problemet e sigurisë në rrugë, dërsa pas nesër kemi në orën 10 të mëngjesit një aksion të quaj simbolik për shkak sa akoma nuk e dim pjesëmarrën e dhuruesve të gjakut, në mënyrë që të japim gjak për të dedikuar të lënduarve të cilët janë si pasojë aksidenteve në trafikun rrugor. Ndërsa diela e tretë e muajit nëntor për çdo vit shënon edhe fushatën atë ditën zyrtare ndërkombëtare të përkujtimit të viktimave në trafikun rrugor. Është menduar të mbahet edhe një ligjërat sa i përket kësaj dite? Po, është menduar ligjërata të premten të organizohet në kolegjin Tempulli, një ligjërat, një trezë rumbullakët, ku do të flitet për rolin dhe rëndësinë e pjesëmarrjes së sigurt dhe sjelljes në trafikun rrugor. Sikur se thash, kësaj radhe është fokus të drejtësia, kështu që më shumë do të flitet rreth aspekteve të drejtësisë, aspekteve ligjore të cilat lidhen me kundërvajtje të ndryshme dhe me aksidentet në trafikun rrugor. Si zakonisht, tashmë kemi konfirmimet nga Ministria e Infrastrukturës, besoj që edhe Policia e Kosovës do të jetë pjesë e këtij aktiviteti dhe profesorët e Kolegjit Tempulli do të ligjërojnë pranë studentëve të Kolegjit Tempulli lidhur me temën e siguria në rrugë dhe aksidentet e përditshme të cilat i kemi në rrugët e Kosovës. Aksidentet ndodhin gjithkohë, do të thonë ndodhin në Kosovë po ashtu edhe në vende të ndryshme të botës. Kush mendon që janë shkaktarët kryesorë për aksidentet të cilat ndodhin? Shkaktarët e aksidenteve në rrugë jemi ne, do të thonë gjithë ne që marrim pjesë me veprimet tona në rrugë mund të jemi shkaktar potencial të aksidenteve në trafikun rrugor. Kur them shkaktarët potencial e mendoj në kuptimin e përgjithshëm për shkak se duhet bërë një shkelje, duhet bërë një kundërvajtje e cila mund të shkaktoj pastaj apo mund të kontribuoj në shkaktimin e aksidentit në trafikun rrugor. Do të thonë janë njerëzit, faktori njerëzi
që janë faktore tradicionale automjeti dhe rruga. Automjeti dhe rruga marrin pjesë më pak në trafik, në shkaktimin e aksidenteve në trafikun rrugor. Mirë, po faktori njeriu është pjesëmarrësi apo shkaktari dominant i aksidenteve në trafikun rrugor. Rrjedhimisht krijt përgjësia pothuajse bie tek faktori njeriu, i cili duhet të jetë i përgjithshëm me veprimet, me sjelljet e tij në rrugë dhe të jetë në harmoni të plot me dispozitat ligjore dhe kodin rrugor, shenjat dhe rregullat e trafikut, sepse edhe nëse nuk kemi shenjë të trafikut, ne nuk mund të arsytohemi se kalova apo bëra një veprim se nuk pat shenjë. Nëse nuk është shenja, është rregulli përgjithshëm të cilin duhet ta marrim me veti ka do që shkojmë në mënyrë që të jemi të sigurt për veprimet tona në rrugë. Po ashtu, a mendoni që është edhe një ndër faktorët kryesor janë telefonat të cilat i përdorin gjatë udhëtimit? Saktësisht. Po ashtu edhe pirja e alkoolit. Krejt këta ndikojnë, varësisht nga specifika aksidentit, ta quaj ashtu, mund tjetë edhe shkaktar, për shkak se tash që kemi përdorimin e telefonit në mobil, do me thonë është më i shprehur si veprim ngasja në ndikimin e telefonit se sa ngasja në ndikimin e alkoolit. Do me thonë, po thuj se çdo të dytën pjesëmarrës e kemi fatkesisht, e kemi duke përdor telefonin mobil apo thjesht duke vendosur në prerë telefonin mobil dhe është i kyçur në rrjetet sociale. Dhe kjo është kryekput shpërqendrim në ngasje. Për shkak se ai vetëm fizikisht është pranë timonit, për shkak se psiqikisht është dikon krejt në një ambient tjetër, në një botë tjetër, në komunikim me dikën tjetër dhe ai është shkaktar potencial për aksidente në trafikun rrugor. Dhe kjo është ndër shkaktarët kryesor të cilët po shkaktojnë aksidente në trafikun rrugor. Pastaj kemi edhe kyçet edhe shkyçet në rrugë, domethënë. Edhe kur lidhemi në rrugë dhe kur dalim në rrugë jemi të papërgjegjshëm në shumicën e rasteve që edhe kjo mund të rezultojë me aksidente në trafikun rrugor. Janë shumë shkaktarë të cilët duhet studiuar, më fal, shumë kontribuese të cilët duhet të studiuar si ndihmues të këtyre shkaktarëve që i shkaktojnë aksidente në trafikun rrugor. Ndoshta më e mirë do të ishte kjo bisedë sikur sot ta realizonim këtë bisedë dhe të flisnim për rezultatet e suksesit për një progres në sigurinë rrugore që kemi arritur t'i ulim aksidente si kurse është dekada veprimi 2021-2030 e cila parashet që aksidentet në nivel botëror t'i ulim në 50%. Mirë po ja që sot ne akoma flasim për kujtimin e viktimave në trafikun rrugor e cila është një breng jashtëzakonisht e madhe për shkak se ka dhe pasoja dhe efekte shkatëruse për ekonominë e vendit. Ne asnjëherë nuk e mendojmë komponentën e ekonomike se sa humbje të mëdha shkaktohen në ekonomi me rastin e dëmtimit të automjeteve. Flasim vetëm për të vdekurit dhe për të lënduarit dhe asnjëherë nuk flasim për dëmet ekonomike që mund t'i shkaktoj vendit, familjes, shoqërisë të tjera. Cilat grup mosha janë më të shpeshta të cilët bëjnë aksidente gjatë udhëtimeve të ndryshme? Kryesisht moshat më shumë që marrin pjesë në aksidente në trafiku janë moshat e reja. Dhe i kemi një kategori të pambrojtur kur them për shkak se kanë nevojë për vëmendjen e të tjerëve që janë fëmijët dhe të moshuarit. Domthonë këto kategori janë kryesisht kategoritë të cilët janë më të rrezikuara në trafikun rrugor. Fëmijët për shkak se shumicën e kohës duhet të shoqërohen edhe për shkurjen në shkollë nga familjarët dhe të moshuarit të cilët ndoshta kanë nevojë për më tepër hapësira të sigurta për lëvizje. Ata nuk mund të dalin në rrugë, kanë telashe në këto ambiente me këtë fragmentim, ka shtë ma të automjeteve, mirë pa të ju nevojitë, në më thonë hapsira parqet të ndryshme për të qenë të sigur dhe të papenguar në zhvillimin e aktiviteteve të tyre, qofshin ato shëndetsore, për eci, rekreative e të tjera. Kjo është një përgjësi, edhe neve si shoqëri, si pjesëmarrës ndër të trafikun rrugor, mirë po dhe institucioneve të cilat trajtojnë problemet e sigurisë rrugore. Do të thonë, tash në vitin e 125, ta quajmë ashtu nga aksidenti i parë në rrugë, sot akoma flasim për këtë epidemi e cila tha pothuajse çdo ditë po vret apo po merr jetën e qytetarëve në mbar globin. Domethënë siguria rrugore është një problem global, jo vetëm në Kosovë, por është një problem global. Mirpo shtetet e zhvilluara kanë arritur që ta menaxhojnë përmes
platformave të ndryshme, për mes strategjive, politikave të qarta afatgjate, dhe kanë arritur që të ulin numrin e aksidenteve, sidomos atyre me që i quaj me fatalitet, ku si pasoj aksidentit kemi së paku një të vdekur, ndërsa ne akoma jemi në telashe, në menaxhimin e kësaj situate, për shkak se akoma nuk kemi strategji rrugore, sa i përket sigurisë rrugore, dhe në momentin që nuk e kemi një strategji kombëtare për zhvillimin e aktiviteteve në siguri rrugore, në thjesht zhdim ka t'i orientojmë aktivitetet tona. Qëllimi është të parandalojmë, por si të parandalojmë, si të koordinojmë institucionet mes vete, këto akoma nuk e kemi në një strategji kombëtare së paku për 5 vjeçare me një plan konkret të veprimit, në mënyrë që mund t'ju dalim ballë kërkesave të qytetarëve për siguri më të madhe në rrugë. Zotri Krasniqi, unë ju falenderoj shumë pra për kohën që gjetët, se është ora edhe termini kohës së lajmeve. Faleminderit edhe për juve. Dhe për të gjitha informacionet. Faleminderit për juve, uroj një siguri më të madhe për gjithë pjesëmarrësit në rrugë, duke ju bërë një thirrje për kujdes të shtuar sa herë që janë në rrugë, qoftë në cilësi të këmbësorit, udhëtarit apo ngasit të ndonjë automjeti. Faleminderit juve. Atëherë Alketa dhe Agron, apo më dëgjoni? Po, mirë shumë. Teuta, patjetër. Po, Teuta. Atëherë ishim pra me profesorin Muhammed Krasniqi, me të cilën folëm për ditën botërore të përkujtimit të viktimave të aksidentit në trafikun rrugor. Mirë shumë, Teuta, faleminderit shumë ty edhe profesorit Krasniqi për këto informacione dhe për këto të dhëna që na i tha edhe këtu në program. E, po ju urojmë një ditë e mirë.